أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم هذا الأدريمة تتكون من الله عز وجل الصلوات والسلامات يا درغي محمد عليه الصلاة والسلام باش أدم شير أزوذ جل وعلا تشوهم بيتا mbi familjen e ti, mbi shokët e ti sinqer besnik, edhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi në ligjëratën e radhës tek cikli i ligjëratave Pelle dhe Margaritare nga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ose konkretisht tek cikli i ligjëratave Pella pejgamberike. Jemi në perlën e radhës nga i dërguari i Allahut Muhammedi a.s. të cilën e transmeton sahabiu i nderuar Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhuma, i cili thot se ka thonë pejgamberi a.s. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima jitu bihi. Hadithi është i vërtet, thot pejgamberi a.s. nuk ka besuar askush prej juve derisa dëshirat e ti, ëndjet e ti, tjenë për përshmëri me ato që une kam ardhë, pra tjenë për përshmëri me sunetin e ti, sallallahu aleyhi wasallam. Në këtë hadith, në këtë perlë të pejgamberit a.s. mësojmë dhe kuptojmë që jemi të obliguar ta ndjekim dhe pasojmë rrugën e pejgamberit a.s. rrugë cila është e vërtet, rrugë cila shpije drejtnasisë Allahut Azza wa Jall. Aja rrugë është pasimi i sunetit e ti sallallahu aleyhi wasallam. Pra jeta jonë, vepra tona, fjallet tona, dëshira tona, mendimet tona, tjenë për përshmëri me atët që ka ardhë Muhammedi aleyhi sallallahu aleyhi wasallam, qofë me Kur'anin apo dhe sunetin rrugën e ti sallallahu aleyhi wasallam. Andaj i dërguar Allahut ka dashur na tregu që e keni obligim me pasu rrugën time, edhe atë me të cilën kam marrë unë. Për të arsye, Hasan al-Basri u thot, sahabët radiallahu anhum e gjmain e donin shumë pejgamberin e Islam. Dhe Allahu i sprovoj ata me ajetin kuranor, kul in kuntum të hibbun Allah, thuaj nëse një mend dhe doni Zotin Gjellewala, fet të biuni, atër pasom një mua, që ka pason pas pasimit pejgamberin e Islam, ju hibbu kumullah, do të fitoni dashurin Allah të zogjel, wa yaghfir lakum dhunubakum, dha Allahu përmes pasimit të rrugës time do t'u afal juve gjunat tuaja. Andaj sahabët radiallahu anhum ecma'in mundoheshin që me trasu edhe me pasu denjësisht rrugën e pejgamberit alayhis salam. Bila Allahu azza wa jall në shumë vende në Kur'an kur e kërkon nënshtrimin ndaj tij, më një herë mas nënshtrimit ndaj tij e ka lidh ngusht nënshtrimin dhe pasimin e pejgamberit alayhis salam. Wa atiullaha wa athi ur-rasul, pasone Allahun azza jall, nënshtroni Allahut dhe pejgamberit e tij. O me yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, kur shu nënshtrohet Allahut azza jall dhe pejgamberit aslam, ai vetë se ka korur fitore të mëdha. Wa ma atakum ur-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum an, pra atë çka u ka dhën pejgamberi aslam merrni atë, dhe atë çka u ndalon alayhis salam largohuni prej saj. Bile Allahu azza jall ka thënë, فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاهُمْ, nësa ata nuk të përgjigjen ty se pasojnë rrugën tonë, ta dish që ata janë duke pasu epshet e tyre, ëndjet e tyre, tekat dhe dëshirat e tyre. Dhe normalisht ai cili e pason epshin e vet dhe largohet pra nga rruga e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai vetë se ka zgjedhur rrugën e gabuar. Dhe normalisht rruga e pejgamberit është një e drejtë, që nuk ka rrugica do thotë që quajnë ajo, por është një rrugë e vetëm e drejtë. Për të syje, transmeton Abdullah ibn Mas'udi se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë një ditë me neve duke qëndruar dhe e ka bën i vi drejt. Edhe tha apo lezoi fjalën e Allahut dhe surën An'am, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u." Kjo është rruga ime e drejtë, andaj ndjekni atë, pasojeni atë, wala tattabi'u subul. Dhe pastaj thot nuk shkoi ku e gat, bëri viza. Pra rrugica djathtas dhe majtas ta këto rrugica, të cilat kanë nga një shejtan yed'ule, thret në to, wala tattabi'u subul.
اما مو سي باسوني كتو روغيزا بسا فتفرق بكم عن سبيلي نغا سا كاني ما او برشا ذا كاني ما ولارغو نغا روغا ادريت اذا روغا افرتاد في على بيغامي دا لسا وسلام لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تابعا لما جئت به نوكا بسو اسكوش بري يوفا بر دري سا باسيونت انديت اتي تين بور برشمري ما تا تشا كام ارض اون ابا تا باسوين اتا تشا كام ارض اون Fjala la yu'minu ahadukum nuk ka besu askush prej juve, kanë thënë dietarët, qëllimi i hadithit është që personin fjalë nuk është që nuk ka iman, por nuk e ka plotsu imanin e ti, nuk e ka arrit atë gradën e kërkuar të imanit i besimit, që për mes kësaj grade shpëton njeriu përfundimisht nga zjarmi i xhehenemit, dhe futët në gjenetin e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Pra, që të thot, të duash, të urresh, të lërguash, të veprosh, në përpull shmëri, ma atë me të cilin ka ardhë, pejgamberi a.s. shkur të shqip, pra, mos të bosh veprime, mos të folesh diçka, jashta asaj me të cilin ka ardhë, pejgamberi a.s. ose tjetë ajo fol me juatja, ajo vepër, për përshmërim atë që ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht përmbajtja e këtij hadithit. Pra, ka përshmëri të shumta në librin e Allahut azza wa jall, për shembull thotë Zoti xhallahu ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaytu wa sallimu taslima. Për shembull Zoti tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk jam besimtar të denjë të vërtet, pra përderisa do thot ata ta mos gjedhen ty për të gjykuar në konfliktet e tyre. Dhe thot, pastaj thot, e pas këti gjykimi që ti abon atyre, të mos ndjenjë paknaci me këtë gjykim, dhe normalisht të dbindin atë aty sinqerisht, të dëgjojnë fjallën tonde, të punoj me të, edhe të ndjekin atë sa të frimojnë, edhe sa të jenë gjallë. Ndërsa fjalla e lehoa hewa, dhe thot, pasion, dëshirë, aspektin të thot gjuhësor. Nërsa aspektin terminologjik, el hua, të thot pas ndjekja e pasioneve, e dëshirave, të cilat pasionet dhe dëshira, të thot, janë kundërshtim shumicën e rasteve me shëriatin islam. Për posa të cilat dëshira, të thot, kanë për poshmërin e Kurane dhe në sunetin e pejgamberit, alaihi salatu wasalam, dhe normalisht, a i cili, të thot, ndjek pasionet e ti, dhe thot, vazhdon njeriu që të shkojnë e humnerë, o fjalla pasionet të cilat janë kundërshtim me islamin, nërsa kush ndjek që jenë përshmëri me fejnë Allah të zaujel, dhe thot, ka me qeni shpëtuar në dunja dhe në ahirat. Nefësit të ndëruar dhe zërmotra, zakonisht dhe vazhdimisht, e shte njeriu me ndjek pasionet negative. Për të syje epshi, kur përmendit në Kuran nefësi, zakonisht përmendit form qërtimi, form jëtë mirë. Allah të zaujel thot, për realitetin e nefësit, Inna nafsa la amaratun bisu. Me vërtet nefsin përgjithësi si nefs urdhron dhe shpije me bukeç. Illa ma rahima rabbi. Për posa i nefs që e kam shëru Allahu azza wa jall. Për të syje Ibn Abasi kur fillon me komentu fjalën el hawa thot është personi do thot el hawa pasion. Është personi do thot i cili pasionin e vet apo nefsin e vet, epshin e vet, e ka marrë për Zot, dëshirat e veta. Do thotë, çka ti tekët ati me vëpëru? Vepron. Çka ti tekët ati me fol pa kontrol. Ati nuk i intereson kjo atekme, kjo mendim, kjo folur, kjo veprim, a është për përshmërim atët që ka karë pejgamberin, apo ajo. A knaqë kjo Allah, ajo. Ati nuk i intereson, por vazhdimisht e qëtë atët që mendon, flet, vepran pa kontrol, Allah vazhën e rujt. Për të arsye, lezoj fjallën Allah të zogjel Ibn Abasi, në surën Furqan, ajde 43, e rajit e manit të khadha ilaha hu hawa, e fejnë të dekunu alihi wakila, a ke pati personin që për Zot e të shmon dhe e merë epshin e vetë, a mas val, dëshëron që ti të buash mbrojt i ati. Imani, i vërtet është, kur besimtari i nështuat sinqerisht Allah të zogjel, dhe sinqerisht i nështuat sunetit pejgamberit alisatu selam. Pavarësisht dëshirat dhe ëndjet e tij a bin kundërshtim ajo. Do thot, ai në herë këshir, kjo dëshir, kjo ëndje që unë e kam. A ka leju me veprun gjithë të tillë pejgamberin? Jo, nuk e veproi.
Kjo që unë po du me fol, a ka leju pejgamberi sa më jo, nuk e flas. Me veprun e kë veproj. Përpose çka është për përshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe normalisht në këtë çështje, do thotë nuk mohohet imani në tërsi la yu'min ahadukum, por do thotë personin fjalë është ai i cili do thotë e vepron është me iman të lartë, ndërsa ai i cili kundërshtim bien ëndjet e tij me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është personi që është gjunaçar edhe bën gjunohen nga se do thotë imani shtohet tek ehli sunna wal jamaa me fjalë, me vepra, do thotë edhe me gjymtyr. Do thotë imani përbëhet bindje me zemër, të folur dhe shprehurit me gjuhë, edhe pastaj këto çështje me i futë dhe me i qit në praktik normalisht tek ehli sunna wal jamaa ky iman shtohet, mirëpo edhe paksohet, shtohet me vepra të mira dhe paksohet me gjunohem. Edhe normalisht nëse ky pasion që ti e ndjek nuk është që ti përjodurzosh ati, edhe pse din cilë është rruga drejt, personin fjallë nuk e nëzër për islamit, por është gjunaqar. Mirë për nëse e ndjek pasionin duke allogarit për në mes i Zotë, astaghfirullah. Dhe mohon atë që ka karë për i kamësem, thu, kjo dëshira jemi është ma vërtit se për i kamësem, dhe unë nuk e praktikoj këtë gjithë të tilë, se pranoj, atë normalisht personin e fjallë nuk ka iman, dhe normalisht pasionin e dëshirat, do thot në islam, do thot janë dy loje. Pasioni i lavdrum, dhe pasioni i indalum. Pasioni i lavdrum është kur ti ndjek dëshira, mendime, ide që ka përputhen me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ndërsa i ndalum është ato të cilat bien kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj dëshiron ti jesh besimtar me iman të lartë, iman që të shpëton dunjën dhe ahiret, pasojë çdo gjë që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Largohu prej gjërave që i ka ndalu dhe prej gjërave që ka urdhëruar Isa sallallahu alajhi wasallam. Jin rrugën e tij. Nëse dëshiron të kundërshton Allahin e rujt, e ke mundësi ta bësh duke u larguar nga suneti i pejgamberit alayhis salatu wassalam. Andaj ndjekja e sunetit të pejgamberit alayhis salam është lumturi. Hare dhe çka është më kryesore e fiton dashurinë e Allahut azza wajalla dhe falën e tij, nëse largimi nga rruga e pejgamberit alayhis salam bën ti është, do thotë, i hutuar edhe i humbur në dunjë dhe në ahiret, Allahin e rujt. Pra më neve është hadithi që ka transmetuar Abdullah ibn Amr ibn Asi, ku tha se ka thonë pejgamberi alayhis salam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Nuk ka besu as kush prej juve me iman të duhur si ka hije, përderisa pasionet dhe dëshirat e tij të mos i ketë në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo me atë çka ka ardhur alayhi salatu wasalam. Allahu na mëson me dash pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, na mëson me u takuar me të në xhenet dhe na mëson me jetu krenar duke pasur sunetin e tij edhe duke vdekur në sunetin e tij sallallahu alajhi wasallam. Ne takimin e arshëm Zotit të mëshirë, walhamdulillahi rabbil alamin.